Njështetës është arrestuar ndërsa 30 jerë janë proceduar në gjendetelirë nga policia Shkodrës në orët e fundit. Ato akuzohen për vepra penale ndryshme. Kështu specialistë e sektorit të policisë rrugore arrestuan shtetësin 59 vjeç, banues në fshatin Shtojeri, pasi erdhi kapur duke drejtuar automjetin në gjendje dehur. Specialistë e sektorit të policisë rrugore referuan materialin në prokurori, ku nisi procedimin në gjendetelirë për shtetësin KM 26 vjeç, banues në fshatin Grudere, pasi në segmentin rrugor Shkodër-Kuplik, me automjetin që drejtonte ka goditur nga mbrapa automjetin me drejtues shtetësin Malazez AU 43 vjeç, nga përplasja ndëmtuar let 43 vjeçari dhe shtetësia 54 vjeçe pas agjer në automjet. Gjithashtu specialistë e sektorit të policisë rrugore referuan materialin në prokurori, ku nisi procedimin në gjendetelirë për shtetësin FTH 26 vjeç, banues në vonë dejes, pasi u kap duke drejtuar automjetin pa let drejtimi. Specialistë për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Shkodër referuan materialin në prokurori, ku nisi procedimin e gjendetelirë për shtetësin Shreme 50 vjeçe, banues në Shkodër, pasi ka bërë kallëzim një shtetës 57 vjeç, banues në Shkodër, si kjo shtetëse e ka përndjekur dhe fotografuar. Nga ana tjetër, mëngjesin kësaj të premte është paraqitur për mjekim në Spitalin Rinal të Shkodrës shtetësia VF 89 vjeçe, banuesin në fshatin Oblik, e cila dyshohet se ka konsumuar acidin në banesën e saj. Aktualisht 39 vjeçaria ndohet jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor po punon për shërimin rrethante rastit. Ndërkohë rreth orës 13:15 në hyje të qytetit të Kuplikut, automjeti me drejtues shtetësin LG 75 vjeç ka përplasur shtetësin QS rreth 60 vjeç këmbësor, i cili dërguar për mjekim në Spitalin Rinal të Shkodrës. Me drejtuesin e automjetit po kryen veprimet e mëtejshme procedurale, ndërsa grupi hetimor po punon për shërimin rrethante të aksidentit, njofton policia e Shkodrës.